Kështu që vetë komision... Janë e parat e tyre, dhe ta thejnë. Presidentja e komisionit do që ti qoj kredit e kësaj pune. Se është dhe pune saja, për? Pa tjetur. Kështu që duhet i ndajmë këto gjëra, angazhimi i komisionit dhe okej që ata kanë dhënë edhe para 2-3 vjetësh për të hapur negociatat, ka të bëjë edhe me punën e tyre dhe me angazhimin e tyre përmes delegacionit, por edhe përmes... Se gjykohen dhe ata. A tjetër është... Ata kanë dështuar në përparësitë e tyre, kur kanë marrë presidencën shtetet njëra mbas tjetrës, për ta mbyllur këtë proces, paktën të hapeshin negociatat, sepse siç tha dhe Gledisi, nuk është mbyllja e procesit, është fillimi, nëse ne do të hapim negociatat për antarësim. Unë them që pezullimi në duke, të shpresojmë që do të... Në pezullimi de facto është, do më thënë të ne ku bënë disa vide. Dakord, në duke s'ka... De jure pas taj ta shikojmë, po. Dhe më shumë po t'i referojmë i këti dokumenti që shmledhja e përbashkët dhe me vendet e rajonit, sigurisht do flit, mendoj që do të flitet për gjëra që janë më urgjente. Dhe cila është më urgjente është situata ekonomike. Është kapërzimi i defekteve që u krijuan nga pandemia. Në vendin tonë edhe nga tërmeti, sikurse thuhet, sepse pikërisht ishte edhe simbolike inaugurimi i shkollës me praninë e komisionerës, janë fondet që ka dhënë Bashkimi Evropian për ringritjen nga tërmeti. Megjithatë, besoj që të ndalemi pak të punët tona. A jemi dhe gati që t'i bashkojemi Europës? Unë them që kemi ende shumë punë për të bërë. Në qofë se do të mendojmë që ky është një proces që më së pari bëhet për qytetarët tanë, atëre qytetarëve nuk dia ja kemi krijuar perspektivën që Europën ta sillim këtu? Se kjo është çështja. Për të ndërprer edhe valën e azil kërkuzve, sigurisht se cili mundohet për një jetë më të mirë, por në fakt, këtu po ikin mjek dhe po zbrazën edhe ajo pjesa e shtresës së mesme, pra nuk është vetëm që lëvizin njerëzit nga varfëria, lëvizin edhe për një cilësi tjetës. Po e vërtetë. 50% e të larguarve deri tani janë me arsim të lartë. Kështu është dhe me të ardhurat mjaftueshme. Është dramë sepse praktikisht po ikon truri dhe unë them që kjo duhet të jetë një nga përparësitë. Si do të bëjmë për te retorikës dhe për te ftesave që ju bëjmë intelektualve, për te konkurseve për të marrë pjesë dhe për të angazhuar, me qenë se Shqipëria do të zëri vendin në Këshillin e Sigurimit. Unë them që duhet kemi disa incentiva më konkrete, si do të bëjmë që njerëzit mos largohen, po të punojmë për vendin e tyre. Dhe në fund të fundit të përfitojmë nga ato mekanizma dhe instrumente që ka tashmë Bashkimi Evropian, për vendet e rajonit, por edhe për secilin dot. A jemi ne në gjendje që qoftë edhe nëse kjo do shndrohet në një garë, të marrim ato fonde për të bërë infrastrukturën dhe për ta rritur cilësinë e jetës? Pra është një hap më përpara nëse ne rrisim cilësinë e jetës drejt Bashkimit Evropian. Se ajo nuk është një soli dhe një dekorat, ajo është pikërisht nëse ti i ke plotësuar standardet dhe sigurisht që këtu ka sensibilitete. Nëse po nëse unë të plotësoj standardet, atëherë unë s'aplikoj fare, se unë momenti që unë ndihem besoj që kjo Europian mund të bëj si mund ta bëj si Zvicra, si Norvegjia, e them. Nuk ke ndonjë notë eksagjerimi, por unë besoj që ajo është e vërtetë, sepse nuk ka lidhje edhe me vizitën e presidentes. Unë them që ashtu sikurse Merkeli erdhi në drejtorin e rajonit për të shprehur edhe një herë angazhimin e saj për këtë gjë, sigurisht, ajo është në fund karrierës tani, por duhet si vizit për të lartë duart isha e më thonë të gjitha. Unë sigurisht ja njohim meritat që i ka të padiskutueshme, por ka përshtypjen që ajo dështoi që ta përshpejtonte procesin e integrimit. Unë them që instrumenti që krijoi i procesit të Berlinit, them që ishte në i solli vendet më afër në kuptim të bashkëpunimit rajonal. Dhe sigurisht nëse vendet do ta minin vërtet seriozisht, sepse janë bërë disa samite, janë bërë disa, u angazhuan dhe vendet tjera, mandi u angazhuan dhe Britania e Madhe edhe mbas Brexit. U ndan fonde. Pra megjithëse do ikte, ajo prapë u angazhua. U bë samiti aty. Për të inkurajuar. Pra është jashtë edhe Bashkuarët e Amerikës që inkurajojnë rajonin për të bashkuar me Bashkimin Evropian. Kështu që janë disa gjëra që them që ne duhet jemi më serioz dhe duhet ta marrim më seriozisht të punë. Qoftë edhe duke rikthyer disa nga organizmat dhe instrumentat, siç mund të jetë Ministria e Integrimit të Bashkimit Evropian, dhe sigurisht jemi më të fokusuar në deklarimet që bëjmë, në retorikën që bëjmë,
Dhe pa tjetër që bashkimi Europian është e vetëmi alternativë që kemi. Unë nuk besoj që sigurisht marrëdhënia dypalëshe janë njëra anë dhe neve për interesat kombëtare dhe të vendit tonë do të bashkunojmë me gjitha vendet. Të thithin sa më shumë investime aty ku kemi dhe interesat. Por në fakt, fokusi duhet mbetet bashkimi Europian, sepse ajo është edhe vendi, ai është vendi i natyrshëm që shqiptarët kanë, edhe që aspirojnë. Po, ne kështu ndihemi, nuk ndihemi ndihemën europiane kështu për ne këta. Dhe sinqerisht, unë mua më vjen keq edhe si një person, qoftë unë, qoftë Paskali, qoftë Klajda, po edhe shumë kolegë të tjerë, që gjatë gjithë karrierës tonë politike, sigurisht nuk po flas për ekspertët, ne kemi punuar për të antarësuar në bashkimin Europian. Dhe sigurisht jam dakord me Paskalin që dhe ne jemi pjesë e klasës politike, por më vjen keq të them që veten time nuk do ta ngatroja dhe nuk do ta barazoja me ata që kanë nevojë që të bëhet një s'po them katarsis, po të bëhet vetingun politik, jam dakord unë. Por edhe sikur të bëhesh vetingun politik, nëse unë nuk do kisha ikur nga politika, do ta ngrija zërin që patjetër të bëhesh, duke qenë dhe unë pjesë e politikës aktive. Megjithëse besoj që vazhdoj të jem në politikën aktive, pavarësisht se s'jam në parlament. Rëndësia që jeni aktive, s'ka asnjë politikë apo këtë? Dhe çfarë do lloj problemi të ketë bashkimi evropian? Çfarë do lloj pengesash të dalin përpara për